Ali Ahmeti është politikan me shumë përvojë në hapësirën shqiptare, veçanërisht në Maqedoni. Ali Ahmeti është njeriu që ka hyrë në politikë, do thosha me përplasje, me guxim, është njeriu që edhe ka luftuar, do ta themi këtë gjë. Mirëpo, si çdo gjë tjetër në hapësirën politike, edhe përgjithësisht politika të konsumon. Duhet ta pranojmë edhe këtë gjë. Do të thënë, ndërmjet shqiptarësh, shqiptarët njëri me tjetrin edhe kur han pilaf zihen, mërzitet njëri tjetrin, jo ma të mendosh që dikush do rri në politikë përjetësisht. Dhe kjo është një problem shumë i madh në hapësirën shqiptare. Ka një dallim, duhet ta bëj edhe këtë ndoshta çik më vonë, po sidoqoftë në hapësirën e politikës shqiptare në Maqedoni, unë mendoj që edhe orët e punës politike të Ali Ahmetit janë drejt fundit. Është gjëja më logjike që në radhët e BDI-s të kishte diçka tjetër, të ketë gjithmonë gjëra të reja, udhëheqës të rinj, sepse fundi i historisë është kjo, sa herë shqiptarët përçahen, humbin. Kjo është definicion. Kjo është e provuar tashmë, nuk e di edhe sa 100 vjet të tjera duhet ta kuptojmë këtë histori. Nuk besoj që e kemi të vështirë të nxjerrim mësime, po e kemi të vështirë të pranojmë mësimet e nxjerra. Dhe kjo është se nuk do ndonjë logjikë të madhe për të nxjerrë mësime. Mësimet aty janë, historia aty flet, ulëret madje, nuk është se thjesht flet. Por shpesh nuk na pëlqen, domethënë, sepse unë besoj fort këtë teori që ne shqiptarët jemi individualist, absolutisht karakteri individual i shqiptarëve është shumë i fortë, për pasojë është më i fortë edhe se sa çdo lloj bashkimi vullnetar ose jo, sepse duam të na dalë ajo e jona, është një egoizëm i jashtëzakonshëm, është shekullor, kjo nuk e kemi, nuk e ka Ali Ahmeti, nuk e ka Ylli Manjani vetëm apo kujt un, ve emrin kujt dush, si dush, kjo është midis nesh, domethënë, ne kemi këtë gjë. Dhe kjo na ka diktuar shumë që të mos kemi, të mos formësojmë grupime të mëdha për të qeveri. Për shembull, do të marr vetëm një rast, sepse dua ta ilustroj këtë që sapo thash. Në qoftë se mbledhim aritmetikisht faktorin shqiptar në Ballkan, ne jemi absolutisht popullsi e dyta ndoshta, mos grekëve, në numër popullsie. Pra do thotë ne duhet ishim praktikisht shumë të zhvilluar, shumë gati gati, pse jo superfuqi, në qoftë se do ishim bërë bashkë, në qoftë se do ishim bashkë, në qoftë se në çdo rast do ishim bashkë, në qoftë se si do që dinte situata prapë do ishim bashkë. Fakti që na ndajnë, na përçajnë, ndajmë edhe vetë, përveç se na ndajnë, na ka lënë këtu ku jemi.